Lulzim Basha priti këtë mëngjes në seli të ngarkuarën me punë të Shteteve të Bashkuara në Tiranë. Takim në përfundim të të cilit, lideri i opozitës nuk komentoi asgjë mbi atë çfarë ishte diskutuar. Takimet që un kam me diplomatët e huaj nuk kanë qenë kurrë subjekt i bisedave të mia me përfaqësuesit e shtypit. Por Basha ishte i bindur në diçka. Zgjedhje pa opozitën nuk ka dhe nuk do të ketë. Nuk do të lejohen, nuk do të pranohen, nuk do të njihen. Nuk do të lejohen, nuk do të pranohen, nuk do të njihen. Teksa u pyet nëse kishte marrë garancinë e Shteteve të Bashkuara për mosnjohjen e zgjedhjeve të 30 qershorit, Basha ju rikthye dekretin të kreut të shtetit Ilir Meta. Konfirmimi është i qartë dhe i printuar e zezë mbi të bardhë në gazetën zyrtare të Republikës Shqipërisë. 30 qershori nuk është datë zgjedhjesh, është data kur Edi Rama do përpiqet të rikthejë shqiptarët në kohën e zgjedhjeve një partiake, me bashkëpunimin dhe mbështetjen e krimit organizuar. Kjo nuk ka për të ndodhur. Shqiptarët janë më të vetëdijsuar dhe më të vendosur se kur për të mbrojtur demokracinë, për të mbrojtur pluralizmin dhe do ta bëjnë këtë masivisht sot, nesër, pas nesër, me 30 qershor, me një korrik, sado që të zgjasë kjo betejë e cila ka një dhe një përfundim të sigurt. Fundin e regjimit autokratiko-kriminal të Edi Ramës.